Ky emision përmban vendosje të produkteve. Sa nga vëzotrim, kur populli thëret, ne përqiqemi, ju sjellim bankën e popullit, raft populli. Dili, ka oja të të ardhë. Za jetë atë kanë metë? Ka ardhë. Shhh, se s'kom dhe zhu se bili. Aj, në është jam për pak këtë e ka. Lese, e bashkë me. Ha, dhe këtë. Përshëndetje. Përshëndetje. A këni mujtë? Falem deret. Po, po, jo. A një lulla që po kalon, ja? Yes. Jo? Që? Mirë t'y bë, që e përpëndoj këtë djallin një stazë atë. Tam, në falë një lulla me prish. Qa dollë? Na dollëm për një kredi që ja keni lëshu djalit. A, këti djalit ja keni lëshu? O, ja keni lëshu djalit edhe kjo nuk po mund me uri rikamb, s'po mund me... Me marrë vetën, a? Me marrë vetën. E, fitita. Problema është ashtu është si sistem. A, e din soja këtë kina vetë para se me marrë kredin, për shambull, a din, a i e në gjandje me këthy që të kredi? A i e sigur që për merre. A din? A ti kina bu këtë pytje? Të në këtë pytje ja kina bu. Pa dhe, kjo djali është i vetëdijshëm që ka marrë kredin, apo jo? Ose është i vogël? Po, po se po, po edhe... Kur e vetëshëm, a mund është me këthi se ke... Po, më nëjë shë jo, së është problem. Ma pa, Allah, po, sa patë mujtë mi marrë, sa i patë marrë kredi? 100.000. 100.000? Po, sa i arë milit, 20.000 do këti arë milit, në ti këna që 100.000. Jo. A jo? Jo, jo. A si kënë të qaj rase, ja? Jo. E sa i ke lypte 100.000, ha? 100. Simkonën e, përsta sa e kalli. Kush ka qenë këtu? Kush ja ka lëshu kredin? Ti e ke qenë. A dhe po pytë, kush ka qenë? Po në Simkonën... Dhe me thonë, i ka lip 100.000, a ke lëshu 100.000, mu ma mërmenja që si e mëna, po këtën. Ma mërmenja që i një kondi kush t'i ju. Mësë këptim se mësë po menën t'i daj që une kom pas për bankat, mësë po prishë. Ja, mirë është e regular. Që është amrë Po, pajtemi ki borgja ki bankës edhe 50 e... Jo, në 110 u kënë totali. 16 i ka kry? Po, dhe që pak. Edhe 50 i kam pas. Edhe 50 i kam pas. Po, jo. Jo kjo, që kjo pajtimi. A, kjo pajtim kjo me 2 i ja? 50.000 euro i a ki borgjë bankës. Po. I ke këthy, deri shtash i ke këthy 130.000 edhe 50.000 kemi këthy. 100.000 ke marrë, 80.000 i ke pas. Do me thonë ma shumë, se banka e unë funksionën të këna halëzu, apë dhe ne këna një farë. Mirë, dhalojnë zoj, qërën, na penaltit që i ka politikat e bankës, jo na, po politikat e bankës që të qojnë qanena, për shambullat token, këtu përshët që përshënën token, që ja veç e këna konfisku. Në më thonë, a po? Po, e s'pa të mujtim nuk më rishe me pagura, o të aqyrë se bashkë më dhimesh. U vënëjke. Pa të më mënu, pa të më mënu, pa. Po, po të shkon toka, une nuk e kam për diçka, po që, u da është token me mora dhe nasi bank nuk e preferojmë këta. Na preferojmë, i epim paret, me nej këtuj paret, ati nas kem që, po që ka me bo. Në më honë tash, edhe kjo banesa po prit kam një shku. Kjo të rruga cë këtu që e pas një, edhe kjo po për e të një. Veç folja me pajtimin se kjo tha në regull, tha merën edhe banesën, po pidojnë edhe 40.000 që tha me a lidhë. Qysh kja që e ma bërë? A i kjena? Jo. Veç pak. A pas nga kesh kuptu, une? Kesh kuptu pak, që ata. A më falë. Ta është tipi bjenë nëse ta marim banesën, ju met një rruga, po? Na kemi, veç kemi met në rrugë. A po, a? Token matë mire na keni marë. Që ta kemi pas krejt. Ka qafa që aty pëllqojnë me qira dhe jënë shumë mirë, 200-250 euro jënë komode, banesat. Kësi si garsonje pak matë maj, dikon 48 metra katëror, po mduket, apo? Po, 250 euro, për shambull e merë me interneti, me krejt pagume, me televizor, me krejt, 300 euro. Unë mujmë një ongjit, këto pja u bëj për vetën e jo, me bon, s'ko një dhe kërgjë. Por mjë një mua, nëse veç kemi mirë. Po, na keni një mua, na keni knaq, veç edhe që tu pëdon me hyja. Djali nuk o marrë vesh mirë me mu, se s'kishin mu t'ju që është të me lujtë me ta. Qëre, i kem thonë, pëse s'po vje me nonë. O? Tha jo tha po kom qeve, me rëbesh ka merë nonën. Që e keme gëzu, me dhe në surpriz. Jo, më të një gëzu, e më ka gëzu, e shumë më ka gëzu. A i blejtë e kjo rënë që thëjshë?
Po, po, e blita vallojnë. Qëfar kjerë e blive, Bob? BMW. Ota, oh, valjoqë, mbrave, egzash, egzash. Se BMW atë zoj hargjojnë pak se ma shumë e, se di atë pas ka kalzu djali. Një në shumë mirë. Shumë mirë një edhe tash po një që ju pas këtë ndiku të kë. Po, po, po. Se kë mundet edhe me u mashtru. Po, me nane nuk është marrë vesh. Oj, kom të honë. Duvë, me të të qenë njëri. Të. Urna. Kë është i rritën, apete, se më smekuon i rritën, kësë kësh mujtë me orë, me marë, këtë se na i kena këtë dokumenta, letë në leftimin e këto, apete, kështë i pjeku, e para. E dyta, tete, na nuk kena orë në bank, të banesa ju. Edhe mi thonë këti, na hajde, hajde, mërë një kredi. A me parula, na i thonë. Po na i kena leqë bankën, apete, ashtu, tak, e kena leqë, edhe tash kë ka orë, njerë ka orë, apete. Bigajnjak. Se, dosti ti nga ko BMW. Mm-hmm. A i ka në zonë femën, këtë më smujtë në zonë femën. Se? Krejt nga i ka qelë zemrën qëtu. Edhe nga i kena një mu. A vedin? Po shi, e caj kene një mu. Shumë po shi, e caj kene një mu. Mes pak zhujtë. Se po. Qërë zhujtë se djali i pas ka një 3-4 vjetë. Në rrë parë, më se ngritë zanin, se unë ndërgjoj mirë. A, më falë, kërkoj falje. I pas ka 3-4 vjetë. Kujtes herë vëtjera. Po, kërkoj falje. I pas ka 3-4 vjetë, edhe nuk është mirë mi izolu fëmijët, atin. Milona, ashtu thu ti i ka 9 vjetë. O djali veç pas ka hecë, pëtë me lonë këto në kom veta me hecë këj. Shumë mirë në dëgjova. Atë që mirë për njef një djalin, sa që e keni vlerësu me 3-14 vjeqë. Djali i ka 26 vjetë. 26? Manipulimi ju pas ka qenë sikur me 3-14 vjeqarë. E gabimi djalit është që nuk është konsultu me nanën. Pani dhe kjo ka kohë që për kredin e dytë, pëse nuk përvojnë me nanën? Shkoni, keni kohë, shkoni hanë një dreka, dhe qka të dhënë. Ska në se me këta në kredin. Qërë, tete, na, për një me sinqeresht, apë të tash se, adin po të respektoj si... Si nanën tam. Si tezën, shka në thonë, apë të përsta dhe për të thonë tezën. Na s'kena bo as fair bung, apë të verbung, s'kena bo as up fix në rjetës sociale. Na veç e kena leqë bongën, apë të qil. Po kjo averi, a vëdin, djallet të doshtë me vëzit bëm veqë, edhe unë e du, po unë jenë të e prit një në tli. Ma ka përësit po, vacinaz, halo nuk më ka ardhë, është den tli, po në tli, se i kam rrash kroj një atë rrugët. Edhe kjo ka ardhë të na. Do me thonë, me 26 vjetë, me ketë bagozhin e vetë, tak i ka qitë dokumentat, ama kredin, tak, ja këna jam kredin. Edhe halali kuft, se djali godzim shumë. Dhe unë e po të thëmë drejten, me 19 vjetë e kom ble BMW në parë. Më shref nanës, se me BMW, normal nuk i dilet nanës për para me BMW. Apo kopëtan, do të me mojtë të shrepa. Zoj, qërë më falë, po më falë që po përzina, se nashta së më takon edhe... Më su përzini herë ti, po pret në renë, se ju e pas këtë knaqë krejt. Ju të i tregu e kur ju i keni marë kërët. Me që farmoshe ju i keni marë kërët, edhe keni manipulu të djallë. Zoj, a e din që ku qëndrën në telashja? Për shambull, po thamë, nëse veç Bovakia këtë dënë me marë edhe një kredi, pëse mësë me pru këtë BMW-n, me shti dërzan BMW-n, me lonë këtu në hipotekë? Sëbën leka, sëbën leka. Kur, qëfar BMW-n? A? Po? Ani. Po, dhe më mire. Dhe ani, tuj, një. Sa të ani u për një njësh? Jo, është pjesë e bankës të udojnë. Jo, nuk është mirë, fjalla në vesh nuk është mirë, se po mduket kemi dalë këtu hapë, ta zbalë për balë. Suja, kom, kruja, shuja, më si jetë pikë. One, po, kjo i ka dhe 50.000. Pa? Na, pjashtina në fatin për mja konfisku të tupën. A po këpëta? Qka dhëtë me bu kjo, është me marë dhe një kredi, me mbolu me një herët që 50.000 shën, edhe masë anena na e presëm, e, që atëherë nëse nuk i bjen, pare tani për në me dojtë mja kumë shtë. A mollë e bërtiti ti ka pak? Mos e lek ta, mos e rëllat me bëm vetë, poshtet e nalë. Po, se në pranurë e nja. Mas pari, ju keni ndiku të kë, ju keni manipulu të kë, edhe ka marë kur ka marë. Se tash, pa dijen tem, pa dijen tem, nuk mundet kur gjë me bu. Edhe ju që ato konfiskime që ato, largoni prej mendjes. Po, ato janë rëndore, Lizi, Lizi. Jo. Ju, e keni knaq me kredin e parë, bre zotë ju vraft. Kur vajrin më sja pafshi? Amin, qashtë. Kur? Qashtë leja. Me manipulu me një fmi. Po, qashtë. Ju e keni logarit fmi, po kjo është 26 vjetë. 26 vjetë, po, 26 vjetë e ka në shkurë Rambojena. Mirë, po, kur 3 vjetë, ju keni drejtu këtina me ato lavdata. Po.
edhe djali ka lek me. Na valla zoj me të kallzu drejt, na veç kena pas çep një djali i ri i sherrit me pozi jo. Po, jo. Lekmia juve është ajo, interesi juve, nuk është që ju keni dash këta me pa mirë. Se kishi qitë në binar, nuk e kishi shti me një kredi. Po, ashtu, është mirë mi gra shkollës, zoja, atë në val, e kur ti gra shkollës, shkolla që të në binar, bon, ka nuk ke di sa mën me qitë në binar, apo këptën, se në ashtë adhe s'panina. Po, a? Po, a? Po. Qështë? Se kur ti kishi thonë ju në kohë këti, po ju ja keni bue film, që shkeni vëzit ju 19 vjeqar, që shkeni shku, ka keni shku, edhe të kishit kryu shkollë, e kishim mësu edhe këta në kryshko. Po, zoj, kjo duhet me marrë model e sanet e mira prej neve, për shambull, jo me marrë model këta që keni vëzit, ju keni kërë që... Pa, qka keni pas ju të mira? Veç ma shtrim e manipulim. Qka patet ju të mira? Besëm që na pe kejtë gëmë... Qka keni mbjell të kjo të mirë, diqka? Edhe ti djali e, tjetër herë, konsultohesh me mu, se ti e djali e, unë të kam bu, nuk të kanë bu këta, pasunin e ki prej neve. A ma veç lëgarete, do me thonë kjo një të ashtë falë përbuje. A dhe tash kur t'vjen e erën tjetër, kur dhe mu lungë dhe kërë. Erën tjetër nuk vjen kjo pa mu. Ja, le ta qenë qënë për vetë. Jo, ngritë e zonë, kujtë e zonën. Êshtë përvoj. Vesh të qërë në sistem mu, po ma qërë dhe me... Se pasunia është e jemja. A ma kjo e ka shti një ipotekë. Ishtë mëse ngritë zonën. E ka shti një ipotekë pa marveshje, me fjallë t'juve. Qa me bu. Në vesh tre mujt e parë i ka kthy ratat me rregull. Kët mujt tjerë ka vënë. Qashtu se harxhon me veja, harxhon me veja, e vërtet është. Benzina. Po pora ka pas apo dhe? Benzina. 3.5 bitur bo. Se mos i gojë. Ani, ani. Ani. Ani na po kshyem do dokumenta këtu zoj. E i konsultona edhe me këta dy. Ma qyrim, a mos më gjem dosin. Ma ul ulezanin. Po. Ulezanin. Qyrim mos më gjem. E jo pritni jashtë. Si të gjem na dosin, e kshyem e rregullojmë na, nuk është ajo problem, hiç. Keni regullu, qka keni regullu. Gjitho herë, unë e kam e qenë prezente me djallin bashkë. Gjithmonë, gjithmonë. Gjithmonë. Qashtë. Edhe pasunia është e jemja. Unë e kam fitu. Po, qashtë. Masë s'pëquen këta, po hecëm na. Po, po, po. Ok, na regullojnë edhe numrin kontaktus e këmë. E kje pajtimit. Pajtimit edhe kështë që në regullu. Qashtë. Presat janë shumë mangta. Po që i regulloni ju diçka, do të mirën tonë. Do të punojmë në atë mirën tonë, nuk pa sa keni regullu. Banka jo në quhet banka e popullit, është gjithmonë për popullin. Që shkatron popullin krejt. Ja më se keni. Kur hajrin më se paft. Amin, amin. Kur hajrin më se paft. Që zoj. Jo s'po çomi let mirën vesh mirë. Po. Le ta dinë me kontakt. A të besoj se edhe ajo tu ka ty be farrugish aty se ti bash kishim më shitë. Ulezonin tash edhe një herë, dy herë, 10 herë tham ulezonin. Kërkoj falje, po nuk ka kërkoj falje. Po shtogën atë në hartë, atë është pa pa rrugë. E keni shti rrugave djalin e që tashti po kërkoj falje. Kam një telefon drejt. Ju e dashni me kërku në anën me hartë këtu me ta. Po çash nuk kam thon mos hajde pa. 13 vjeçare ke llogaritë edhe 14 vjeçar. Ku ke guxuti me punu me ta? Po, ja ti bën vend jashtë. Ku ke guxu? Dal vesh tu tek shi. Vesh tek djalë shojmë në sy mas penal banka bën vend. Rëni. Çu me çu me. Ma po ve. Çfarë nonë? Lakë që t'ke, zemë që t'ke, të shë dhe t'me konë. E kesh për të mirën e djallit vetë, se u tëtë ke mos ka hi lungave, nuk e dhe kështu që... A gjinaz... Aja kesh qëpu me BMW, ha? O më falë, po... Në që t'ke se u konë ajo pjesa që ja bleva kompjuterit për me ndrejsh. E rujta se qëtë e shkretën se spate si bëjkja kjo e kuponit fiskal, 2100 eki ka kushtu. Qërve, 2100 eki, a Elon Musk punë dore e ka bo këta, a qysh? 2100 euro, ku e montu të ato a? Ja, e montaj a i punëtori, po një vjetë garancion dhe i. Ja, ja, me një vjetë garancion, po, ja. Ose ti për shambull mund në i vloga, në i diska ta kupa të më rana sistemi të djenjë, të e ki gara, va, va, të bjën treja. Që të ke qaj e pjesa 1200 euro, që të më rana? 2100 euro? Po. Që të më rana? Më rana. E vogële, që ke së me të nësani a i fanë, që i ka e po kryke punë. Qash po shkëshën? Qash mund është lojnë, a që fare dush me e lujtë? Allalli, po, mirë që i keni ndru, se s'ka bo pe i filimit, se që për mshelë në bankën, se dhe keni ndrejqë. Ani, ani s'ka gojle. Pa, më se thuj kjo në funit parën, se nështëta e ka kisë mjetin edhe kjo bankë, nështëta veç po jetë për para, pëse s'pja e pëllë i të shtyjnë? Sa të mave shpe kryna, po, qka da është të me thona, a gjithë të qatë dosin e shtë idealit, mës t'hina në gjëna me të. Mas e që mirë dhe që të, adin, mës t'hina në gjëna me njerëz, e shojmë edhe qatë të ku e patë. Hajde të këshyrim, a gjithë të qatë të? E vrafti tretë, qërë e vrafti tretë? Kush i ka qitë ato dokumentët? O, ajo. I tretë. Po. Nalë, të oti. Tjetra.
Qa aty, qa aty. Knej, knej, tret i bjen knej. E dyta është ajo, tret qa ajo. Bravo, e gjatë. Bravo. Edhe... Shë komplet është është. Qa ajo dosja e ti djallit, ha? Janë. Se une e këmbo. Po. E që pak taj. Qa o bomës? Ja, ka dalë, më si pështjel. Ja, për se une në të lema mu. Vesh pak, s'po ta leoni. Ja, për se une ti mirë. Dalë në humbje, nëse, pedi. Gjërë, mëre, më ma boti mu këtohen, mëre, pes mëre. Marre do të me të ardhë ati, ati lëshova 300.000 euro jave në kalu me centi nuk e ki. Vesh me të pështu, mës më shku në pifaj dhe gjiva aty, mës me të qu për. Mëre, pes mëre. Qek. Mëre, paftyr mëre. Marre do të me të ardhë. Qek. Mëre, kalu se të. Qek. Qek, ku ja ke lëshu. Qek. A është në shkrimje, që në shkrimje jam? Po, në shkrimin të në pashone, po... Do me thonë, banka qëtu, në qatë kredi s'ka fitu kur gjë. Jo, po fiton, pritët me... Tu ka ke par rrugë, në pashone. Pritët me fitu, ote. Ani, s'ka gojle. E qysh, tu ka par rrugë edhe qatë shumë jam kë zëra jo? Tu ka par rrugë, po kur ti hinë shteti, mja marë. Që e qujmë na shtetin, banka e që në shtetin. Po, për mbarusin. Shteti e qilë rrugën, këta su në qilën, ti me një anë e pështë në api fesatit. Tha e me kujshë i apë malëshën rrugën ju. Këtë jetë e kënej për i nalti, thëtë asu në spotalëshëj, kur shkon shteti, shteti e qilë bagerë. Të të jabë në zi dhe asaj. Që ta nuk e pas në menu në. A i ka harxu 100.000 euro, të urën zemër e benvejn e mire. Pa, qëfar bërë? Pa, pa, të kesh marë benzin, sashtu, djoni, i po qef. E, po ta qef edhe ju e mas i dita fundit, ka një kredit vogël mjauqë. Ja. Edhe kjo pjesa pas ka kushtu si shtrajt, e, po kom qef, ka një kredit vogël që tu, mas i edhe kompjuteri... A na bën e përshindje kështë? Me përshindje të mirë, me kretë përshindje të vogël, ty, sa më t'ilshu? Sa po ki qef? Një 50.000 shë po kom qef? 50? 70. A, e që pënë ti. A, ta unë kësha zemë, se unë e pënë qefë që ti e që pënë. E që pënë, po ja, po kom qefë, kërda ti kur të shkeli, bile me shkel fuqishëm, ati që mi dridhë të melet, mi a dridhë. Na, ta ollë që pënë. Mua zhënës 2.000 vesh. A? 2.000. Ja, janë 20 po t'il shojë edhe ti. Janë 20 po t'il shojë. Mere, bop, mere, po t'il shojë njeri, kapje që i pare të shkë. Kështë të ngullë, 200 kështë të shkë. Ja, he kërë. Pefshinje zero, edhe ty, edhe ju veç i kryni, masi pëmshejlim bankën, po t'a qef që tu. Pani mire, zdaj, isho Allah vishë të këtejmë për të një, s'na kalzove ka matën, ka sojë kjem? Nuk është shtrajt, që me matë ullëtën të humbu. 16%? Po, 16% O, zhënazë. Po, edhe ty. A, ja, më 7.000 spimar, pra ja, këthej... Sa me t'i bo? 65. 65. Ja, lej, këthej në 68. 68. A di qysh? Lej, 7.000. 7.000, fix. Lej, lepes. Hajde, me hash. A më nëshme rrit dheja o fund? Që ka, që është ti, s'kisha thonë mungullë ma shumë. Qysh të e kje dhe ti, me hajre sholla, edhe e bojmë një përmbyllje, dalim pjesën hyrse, një përmbyllje për kamerë, për kom qef Banka... Fulli mirë për bonë. Banka, pat boni. E qështë që nga pozin ata gazetarë pëse për mshelni anaj sen? E bujmë na intervjistën vetë. Apo kuptan, jemi shumë të knasjën, falim dhejt shumë, jemi përgjith popullet, ma shumë s'po ke mundësi. A marim na anaj fare, që dalim me fulli qëllat dhejt? Ka 50 euro, dyve, ku menu në fund, mi alëshu ka 50 euro në duër kesh. Për vitria? Po, që. Në dhe ato me 6% Ja, 50 euro i kini falë. Ti 50, ju 2-5. Aj, unë e foli mirë për kamerë krejt për ty, a ma t'la pdoj kështu mirë, për që i për ndoj kështu. Atër ma si s'pe merë fjallën kërkush për flacë, une? Ma mirë të, ma dhe ma të rije. Po. Edhe është në banka jote. Po, edhe ajo. Kure kemi marë... Përvoj, puna përvojës. Po, edhe ajo. Në fillimet të unat para, është dorsht një po, edhe ajo. Mas të jem, mas është të prynë ti, olim në. Apo unë i vla, apo dani me full. Hajde ullin. Jo, vashtë. E, vesh të di. Disa kriterë është dorsht mi plëcuna që me registru në bankë qëndrore, dhe me thonë na si bankë, në BCP, e kemi pas një farë targeti, dikun rrëth 3 vjetë me arri targetet. A e guvernatori i bankës qëndrore, na pas shkru vet email. Po, ty se kon e që aty, do me thonë në edhi, që u kon e jo, po nese. Atëherë, për 3 vjetë ka qenë targeti me më rri një farë shumët, 4 vjetë, po na e këna më rri për 11 mujë. Do me thonë, është pa që këj popull ka nevullë shumë. Rezultat. Rezultat. Po, shalojnë që vjenë full, hajde, orna. Qo se pëtë me stu, likë. Dhe me thone, këna pa që kë popull... Për 11 mujë, kë popull ka nevoj shumë të mërshme me hi kredi. Me marë, dhe me thone, rritë shumë... Kërkesa, edhe këna më rritë argetin, edhe na...
cilin edhe na pëmshelim bankën me sodën. Nuk pëmshelim, po. Edhe s'dija jo tregova, punëtorët e mi, po ta qef, ka një 50 që mja ulshu, një 50 që kështu kesh në ndurë, edhe me kondë knaqën, edhe këta, edhe unë adin. Ka një kredi me 16%. Edhe ka një kredi me 16% mja ulshuva, e qështu. A më jone? Që ka doni me boju tash mas, hajde. A të foli unim, tani e tjera. Për shamu, unë e falenderoj shumë nazin që nga kalshu, sidomos këtë kredin e fundi, që nga ka dhonë se nuk është bashkë maskollajti, to e mshilë bankën e në qatati, jenë hargjime, je këto në vete, me shti dorën gjep, me lëshu gala. E qka dënë me bo masi që të kryet? Me festu vitin e ri, kom qep për shamë në festat e fund vitit, natën e parë normal me të shpis, natën e dytë. Ja kalojmë fjallën. Po qep i qëllit i qka të njështë? Unë, kitë me ati këm të kredi që më lëshoj, që shë më lëshoj, që shë më jakëtë. Falënderi shumë. Me marrë dhe tukë, me qëra me mjëllë, mjëdra. Në është ta fitoj tani... Ja, kam bo shumë ashtë, kam bo shumë... Shpë di, diçka du... Ve që di që plot kam bo. Me që është rrethonat botërore edhe rendet botërore pe bojnë e farë ndryshimi, atër kësha thonë me mjëllë grënë, se kur si dijet, mundet me gjuru si Mohabit, e prej këpullën e ideali vogërë i Putinit. E ka gjuru Ukrajinën sa të dojë apet për ka... Që thëjshin... Atëherë, ju përshëndes nga banka e... Popullit! Ky emision përmban vendosje të produkteve.